5 najemni vitamina hidrosoluben, do kog ja vitamina jeste N uj hidrosoluben. Atere, bëjmë një përmbledhje të shkurtër të vitaminave hidrosolubër. Nga struktura janë vitamina të cilat karakterizohen nga molekula polare të tretshme të ujit, dhe një pjesë shumë e madhe e vitaminave hidrosolubër merren pjesë në koenzima të rëndësishme duke pasur parasysh proceset metabolike, për shumë përmëndën vitamina, përmëndën vitamina PP, nikotinamidin, që shumë të shë vitamina PP, pam vitaminën G6, tiamina, e cilat ishte rëndësi të madhe në proceset metabolike dhe madje, neve bëm edhe një klasifikim që tham, proceset të ndryshme në metabolizmin aminoacideve kishim karakteristik për një grupit vitamine, për metabolizmin e sheqenave, transformimin për shumë të sheqenave në yndyrna, pam një grup tjetër vitaminash. Mirë. Tjetër. Tiamina që është vitamina B1, ku shku thot pa, ku e gjejmë vitaminën B1? Merav. Hajde, Bernardi, ku e gjenë vitaminën B1? I gjenë të ripra, në oris, në fasule, para, është në substancë anti... Mera! Këto vitaminat B1 B6 përdojnë edhe në rrasë të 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 Mungesa e vitaminës B1 ishte? Sëmundja a vitaminosa B1, sëmundja beriberi. Sëmundja beriberi, quendo. Tjetër. Kemi pasër? Thamë që dhe vitamina B1 ishte në grupin e këture bënde pjesë në koenzima. Dhe thamë që mungesa e vitaminës B1 mund që të riste përqëndrimet e këture acideve, për shëmbull alfa-ketoglutarati dhe acidi piruvik. Dhe pam që vitamina B1 ishte shumë e rëndësishme në procesin dhe sidomos në ciklin e Krebsit, e mbani. Po, dhe si mund të diagnostifikonim në këtë, për shëmbull, prezencën e alfa-ketoglutarati në gjatë. Metabolike në nërën e dugur, rriteshe ose ulleshe nivelli alfa-ketoproteinës. Po, dhe thamë që jo gjithmonë mundet që me të asociojnë për shumë mungesën e një vitamine, gjithmonë për shumë me një defekt që mund të rrënë, sepse nuk mund të kemi vetëm shkakun e mungesës e vitaminës, por kemi dhe shkaqet të tjera genetike, që lidhen për shumë me shkaqet genetike të tipit mungesa genetike e një enzime të caktuar, e cila kryon pastaj probleme në mbarvajtjen e ciklit, për shumë në ciklin e Krebsin. Dhe shikojmë, dhe marrë në semestrene, dy të gjithë procesin e ciklit të Krebsit, oksidimit, transformimit të acidit piruvik, e kështu me rakit. Flasim pak për riboflavinën, që shu e ndryshën vitamina B2. Hajde, bëjmë. Vitamina B2, sinteza e riboflavinë, bëhet vetëm të dhina, të kapshët në bëhet. Që do të thotë kjo? Që esë mund të sintetizohet vetëm dhina. Do të thotë që një shumë, të kapshët në bëhet. Duhet që ta marrë në përmjet dhjetës, në përmjet ushqimit. Është një të përhapur në natyrë, të letër në ujë dhe në alkohol, është termostabër, gjëndet të lakme, spinaci, domatja, mungesa e vitaminës B2, shkakton anemi, shkakton e dhe sëmundje në riboflavinozës, e cila shëqërojët me simptoma si fotofobia, simptoma... Po, që regullimet nervore, e tërë të cilat është edhe fotofobia. Po t'i tërë kushishte, pam edhe një që regullim tjetër. Bezmakimet e regjore të gojës, ose stomatitet dhe ndryshimet në gjullë. Në gjullë. Që do të thotë ndryshimet të perceptimit, kam të shijesë, ose, pra të gjitha këto,
përveç dermatiteve, që tham, gjithë grupi vitaminave do mund që ti karakterizojnë për shumë la vitaminoza që shoqëroj me këtë pikrish mungesën, e grupi të vitaminave B t'i asociojnë për shumë me shfaqen e dermatiteve të këtyre tipeve, por edhe me probleme të tipit si qishte çrregullimet nervore. Fotofobia ishte një nga kjo, po edhe çrregullime nervore të tipit zbatime, trauma. Tjetër, flasim për acidin palmitin, ose ndryshe e quajtur vitamina B3. Atëre, ka greqishtja, tjetër, ku e gjejmë ne vitaminat B3? Hajde, Matilda. Vitamina B3 në te përgjendit në mëqi, të shrika, të kipiriku, në mish, në qumë, në në perime, si spinaci, laka, apo patate. Por sintetizohet edhe në bimë të mikroorganizma dhe është faktori rritis për shumë mikroorganizma. Shumë. Si një sjerën të ishme strukturore e koenzimës, a në shme pjesë në shpëllimi e disa reakcione fundamentale të metabolizmit të shëqerinave, të lipideve, të proteinave. A vitaminoza B3-shit paraqiten shumë rrallë të njerëzit, ma dhe në rrallë të përdojë të shqimi të për i dobu. Mungesa kësa vitamine të kapshët eksperimentale, shkakton edhe paraqitjen e dermatitit, shkakturin e pasis për i dobu, të rrullimin e funksionet të organeve të brendshme, anemin e tjera. Do e thëmë, ja ku dejnë prapë prezenca e këtë vitaminave në proceset prasi koenzima, dhe plus kemi parë edhe vitaminat e grupeve B edhe si biokatalizatorë, për shumë kush ishte një ndër katalizatorët biologjik që ne thamë është shumë i përdorur, orën e kaluar e morëm. Biologjik? Po, katalizatorë biologjik. Hajde, shpejna. Jo. Jo, jo. E morën sot. Sot, vëtë gjatë. Këtë është më sina. Vita, acidi folik, qërë thamë në e për acidi folik? Përdojrë të gratë të thamë në kratë. Përdojrë të marë. Gjithmonë se në pjesë një atë në së cilë akumë të mundë të darin e qëllisave e në të nga avan. Përdojrë në të shtalajnë në qëllisë. Për vitamin B, no? Gjendë të të më thonë të kërësa lejnëshka, e lejtamin? Po, vitamina B12? Është qenë për vitamin, që kjo, të më thonë, gjendë të kërësa. Jo vetëm ti, Bernardo, një tjetër, vitamina B12. Ku e kishte për tindje vitamina B12? Në zorën e? Zorën e. Ku e gjejmë në vitaminu të vitamin? Mera, ishte një struktur një aftë ndërrikuar dhe ishte një njohur si faktor aktiv kundër anemis, precitoze, dhe vlerte pjesë në regullimin e krimit të gjatit, gjithashtu ishte një faktor i donës doshën për rikën të regullimin e mikroorganizmat, që mikroorganizmat ishin përishin vetëm të tëre vitaminave, dhe gjithë me sasit të vëllatë, të këtëre vitaminave të bëllë në vjetës ishin në bakterë, në protozoarë, në peshqë, të njeri u ishte po gjithashtu kjo vitamin. Dhe shfaqte për shumull edhe këto të rregullimet nervore. Dhe përmendëm pak edhe vitaminën H, biotinë. Qëfar ta me biotinë? Ishte një të gjithë në natyrë, ndodhe në fasole, në lule lakër, në kërkur, në kikiri, dhe në kokolatë të ashtu. Dhe përgjimi kryesor, po këto vitaminë ishte një kërflora e zogëve. Dhe duhet që të theksojmë dhe një tjetër faktë për vitaminë.
vitaminën B12 që ishte asociuar me proceset enzimatike. Pra, vazhdon akoma rëndësia e koenzimave dhe madje edhe ne kur e klasifikuar vitamina hidrosolubël, thamë që një pjesë shumë e mirë e tyre janë koenzima. Mirë, tjetër, vitamina C është nga acidi askorbiku, izoluar për herë të parë në vitin 1932 tek lëngu i limonit. Po. Dhe ne thamë që Merat, atyre e para, ku e gjejmë ne vitaminën C? Tek limoni, domatja, spinaci, portokalli, mandarina, speci, bananë. Atyre, është lehtësisht e degradueshme? Oksidohet, prandaj këshillohet konsumimi i saj gjithmonë i freskët. Masë e mundje të vitaminës S, që të zonë shkakton së mundje në skorbuki ose së mundje aty që kërë së mundje në marinatë. Ka qenë një orë si smundja e marinarëve, të cilët normalisht ne dimë që shkonin për udhëtime të gjata, mujore, dhe kishin këto probleme të konsumimit dhe të mungesës të konsumimit të ushqimeve të freskëta. Atje dhe këtë përdojrë dhe në rrasë të kërëjnë antibiotikë të qërëve me kohëve, që shkakën antibiotikët. Se ka dhe ti oksiduse. Êshtë acidi askorbik, është lehtësisht i oksiduse, nuk do të thotë që ka dhe ti oksiduse. Sepse ne nuk duhem që të kemi dhe ti oksiduse, në madhe i shmangjë. Proceset e oksidimit nga ajri, ajri atmosferik që është degenerus, është si ta themi nëzitë të si reakcioneve të oksidimit të cilët e duham t'i përjashtoj, nuk t'i duham. Kor që përshëmull edhe antioksidant, është antioksidant, të deshet përshëmull, është antioksidant, sepse rritë sistemin imunitar, blokon zhvillimin e reakcioneve të oksidimit, të cilën këto mund të realizoj me mënyrat të ndryshme, të tipit përshëmull formimi kompleksit me koenzimën e cila ndihmon ose me kofaktorin që ndihmon në formimin e një produkti, pra kryon një kompleks dhe si rjedi nuk lejon formimin të produktit të oksiduar, pra ose kryon kompleks ose thjesht blokon pikrisht kalimin në produkti final. Pra ndaj quhet si antioksidanti shumë e fuqishëm. Po, vitaminat të tjera që ne pamë, vitaminat lipo.